Jemi në këtyrë sërish në transmitim të drejtë për drejtë në pjesën e dytë e emisionit përse përket bashkisë të Tiranës, pa dyshim që është nga bashkia më e madhe e vendit edhe fondet janë më të mëdha. Do doja që të merreshim, nuk e di, besoj e zauruam çështjen e pishave, zoti Olli, apo ke diçka për ta? E zaurimi, jo, nuk do të vazhdojmë nëse nuk e kasem. Kishit ju. E zaurimi i shpërdorimit kriminal të parave publike nuk do të mbaroj asnjëherë. Okay, sepse kjo është detyrë e parë punës qytetare dhe pastaj. Që të flasim për një çështje tjetër, zoti Pullazi. Çfarë do ketë vitin tjetër bashkia? Kemi ndonjë projekt të madh që pritet të mbaroj për të informuar publikun apo janë këto rrugët e vogla, janë këto gjërat? Jo, këto nuk janë rrugët e vogla, por janë rikualifikime urbane që do të vazhdojnë. Madje që dhe kryetari i bashkisë e ka theksuar disa herë, rikualifikimi është pjesë shumë e rëndësishme e rregullimit, harmonizimit struktural të qytetit. Absolutisht projekti për mbarimin e këtyre shkollave e investimeve që sapo kanë nisur, risjellja në vëmendje e shërbimit social përse përket qendrave qerdheve, kopsheve, cilat do të ndërtohen. Janë, mund të them për njësinë dy që janë parashikuara, dy qerdhe në njësinë dy. Këto janë dhe propozime që kemi bërë dhe ne si këshilltar, por kjo do të jetë më sakt momentin që do të sillen përpara këshillit bashkiak, relacioni plot, strategjia që ka Bashkia e Tiranës për të sjellë një, si thuash, një shërbim më cilësor. Shohim që ka një kaos në disa akse për shkak punimeve. Absolutisht normal, aty ku punohet do të ketë stabilizohet situata. Me të mbarimin tani, me të mbarimin e projekteve do të stabilizohet situata. Kjo është më së evidente. Por të them kohën e saktë. Turbullohet, thellohet, është proverbi i vjetër kinez. Çdo projekt që ka nisur dhe kjo është e rëndësishme që Tirana sot dhe zoti Olli pranon vetë që Tirana sot është një kantier ndërtimi. Këtë e din, po e din vetë, sepse në momentin që jeni bllokuar nga trafiku për rehabilitimin dhe rihapjen, jo më larg se nga këtu, ne kemi një tjetër investim i cili pritet mbaroj shumë shpejt i bashkisë Tiranës, hapja një nye lëvizje trafiku nga stadiumi këtu afër studioje tyre, që është pjesë edhe e njësisë numër 2. Janë projekte të prekshme që qytetarët po shikojnë përditë, përse përket rrugëve, infrastrukturës, kanalizime, ujësielca, të gjitha këto, dhe absolutisht që është detyra opozitës, që normal është, si thuash, brenda detyrës vetë si opozitë për të bërë oponencë për këto projekte të Bashkisë Tiranës, dhe por jam i bindur që do të ishin më rentabël, si thuash, në opinion publik që paktën bënë edhe një detyrë tjetër që të jepni një kurajo Bashkisë Tiranës për të mbaruar dhe për të çuar sa më shpejt përpara, jo vetëm oponencë, por oponencë pozitive që mund të sjellë qytetit më të mirë. Me mirë kuptimin tuaj, 2 minuta njëri, 2 minuta tjetër që të qetësi. Po nuk ka rëndësi, bëjani edhe një minutë sa të shohim problemin. Jo, më dëgjoj. Ka një problem fare të thjeshtë. Po. Zoti Pullazi tha me drejtë, detyra jonë është të bëjmë oponencën, është misioni në radhë parë, pastaj vjen edhe detyrat e tjera. Tha që mirë do të ishe që dhe të pranonim disa realitete, ne besoj se kemi që në lartësinë e detyrës sonë si opozitë. Jo thjesht sepse kemi bërë oponencën, po zoti Pullazit pak në dëshmitar, që ne në çdo akt dhe për çdo element që kemi shprehur kundërshtin tonë dhe të votën tonë kundër, kemi dhënë dhe propozime alternative. Më lejo para se të shtjelloj të kujtoj zotit Pullazit një mbledhje më parë, kur patëm disa ndryshime në buxhet, mos gaboj kishim një vendi për disa ndryshime në buxhet, të cilat ishin fonde që shkonin drejt për drejt në dobi të interesit publik. Po. Besoj se e dim, zoti Pullazi pa diskutim që e di, por duhet ta di dhe gjithë opinioni publik që pasi ne bëm 4-5 propozime për mirë menaxhimin, edhe më të mirë të atyre ideve që ishin ardhur aty, kjo është votuar pro nga ana jonë. Nuk e thot njëri këtë dhe shumë akte tjera të cilat ne i kemi miratuar pro. Nuk e thot njëri, sepse sigurisht pjesa e skandaleve të mëdha nuk mund të jetë në çdo akt dhe në çdo mbledhje, është fokusuar në element veçantë. U foltu për ndryrje dhe për zhndrimin e Tiranës në kantier publik. Më lejoni vetëm t'ju theksoj sepse të paktën ju e keni prekur edhe nga afër për arsye të pozicionimit gjeografik në afërsi, jo, pozicionimit gjeografik në afërsi të stadiumit Qemalstava, pikërisht prapë. Zoti Velia, një ndërpunët publike,
që shiti me shumë vrap dhe me shumë gut, ishte rehabilitimi sheshit Italia, po, ndërtimi i trotuareve rreth rrotull dhe shumë element tjerë që lidheshin me gjithë hapësirë. Po. A mund t'ju bëj një pyetje retorike, kuptohet, se nuk është ashtu. Çfarë ka ndodhur sot në gjithatë ambient që u rehabilitua me para publike? U shkatrua edhe njërë nga e para, se filluan punimet për stadiumin e ri. Pavarësisht se ne kemi kundështin, më falni. A e keni fjalën për parkimin? Që u bë një parkim aty e gjitha? Parkimi dhe rehabilitimi, trotuarët rreth stadiumit gjitha, pra janë para publike. Të cilat në krye të 8 muajve u prishën nga e para, sepse filloi kantieri për të ndërtuar atë. Më falni. Po ky është përdorimi racional, do më thoni, paras publike, mora vetëm një rast, dhe për të mos marë rastin tjetër të rrugës Dritan Hoxha, që u bën, u ribën korsite e këmsorve të bicikletave tjera e tjera, dhe për të vijuar më pas më atë që është pjesa më decizive e diskutimi. Jam dakord me atë që thotë zoti Pullazi, sepse çdo kush dhe me sy të lirë shikon makinari në Tiranë që punojnë. Po. Problemi është që në fund të këtyre punimeve, çfarë sjellim si rezultat për qytetin? Mua më lejoni të referoj... Punë publike. Po, punë publike, më po kanë dobi. Pra. Po, e me një minutë e mbaroj. Atere, po ju marë tre momente. U fol me të madhe për të ashtuquaj të rënë realizimi madh i buxhetit vitit shkuar runaza e vogël. Po. Dakord? Po. Tani, a bijem të gjithë dakord edhe ekspertët dhe ne gazetarët që aty vetëm unazë nuk kemi? Se unaza presupozohet që është rrethi mbyllur, në kuptimin e rrethit identik, por është një diçka e mbyllur. Ne kemi një segment që u hap nga ishkinë ma partizani, ose fillimin në nënkaçeve, si që jemi mësuar për gjithë shikutele shikuesi që në ndjeke, një segment ku prishme dhe ish godinë në insigut për gjithë diskutimet ishte vlerë objekti, si ishte vlerë objekti, kemi përfunduar deri në fund të muzeut kombëtar në lidhje me rrugën e Durrësit, si që i quajmë, do më thënë, gjithë një në përmarë në perceptimin e përgjithshëm publik, dhe aty gjithë shka ngec. Ta një ku është unaza? Zotë Pullazi? Jo, një minuta mbarojt, lutëm. Po të lutëm, që ta rrasë e në zërë kohë. Po letë marë 4 minuta, ma i se nuk është e i shqecimi. Pra ju lutëm. 2 minuta të rrasë. Ku është unaza? Një, përse u bë investimi, u bë për të liruar dhe për shfryur trafikun, hajdeni me mua çdo ditë ju lutëm, hajdeni me jep një kamera tuaj, ti vendosim kamera robot, ti vendosim në të zonë. Ti bëj një pyetje këtu, ti bëj një pyetje që është pyetje e rëndësishme. Nëse ju vini nesër sërish në pushtet, do ta aprishni këtë projekt? Nuk është, aty është. Se ju po thoni që nuk është funksional. Ju lutem, të pjesën e të prishurave unë kam parim. Keni një projekt tjetër më të mirë. Atëre, projekti më i mirë ishte pa diskutim. Ai që kishte zoti Basha? Pa diskutim, ai që ishte zoti Basha, e dyta. Nuk ka prodhuar asnjë efekt në çlirimin e trafikut kryeqytetit, përkundrazi e ka krijuar në formë hinke edhe më të madhe, se gjithë fluksi që ndahesh edhe nëpërmjet. Kjo është pyetje, çfarë do bëni ju kur vini në pushtet? Atëherë edhe një herë për ta zhbllokuar trafikun. Kjo është edhe një kështu pyetje për urbanist, por do t'ju përgjigjem me atë ide që i kam dhënë edhe në mbledhje për të dyja rastet. Ju thash, nuk ka nevojë për aq shpenzime madhështore, për aq kohë sa ju mendoni që mbasi vitit do mbyllni sheshin Skënderbeu. Po. Është zgjidhja më racionale që vazhdimi i rrugës dhe rruga e barikadave o të kryet me një sens lëvizje, o makinat që vinë nga rruga e Dibrës, që do të kalojnë aty, të marrin një lloj ngritje të lehtë, pra të krijohet një lloj mbikalimi dhe këtej të vazhdoj po me një, sepse do bësh një zgjidhje. Ti nuk mund t'i përplasësh të gjitha akset e rrugore në një pikë dhe pastaj t'i kërkosh të zgjidhen, e njëjta gjë që ndodh sot më përpara derës bashkisë. Besoj e keni përjetuar dramën e përditshme të qytetarëve, ju lutem, dhe vim ke sheshi Skënderbej. Pa diskutojmë e quajmë abuzim. Hajde shkojmë tani bashkë me kamerë dhe çikosh terin e madh që mbretëror sheshin e Skënderbej. Ndriçohet vetëm kur shkon zoti Velia. Sepse ja kam thënë dhe mbledhje, mendon se është mbreti diell edhe kur del natën ndriçohet. Dhe ju lutem ajo propozimin, ma pyetët propozim. Jo, për këtë propozim, ja edhe për sheshin Skënderbej propozim që e kam thënë në mbledhje të Këshillit. Po. Meqense po hapet dhe po çohet në atë nivel. Çfarë kushton që nga pjesa e fundit të dajtit, po e them me shumë sinqeritet, domethënë edhe qytetar, jo politikë, se s'ka lidhje, jo. Çfarë kushtonte që nga pjesa e fundit të hotel dajtit dhe deri në përfundim të hotelit të muzeut kombëtar, të bëheshe një nënkalim, sepse ka i logikë,
Dhe nga ana tjetër, rruga që vjen nga treni pra bulevardi Zogu i parë, nga momenti i muzeut kalon të sërish në këtë hapjen e madhe nën toksore, dhe të vinte diku me ish ministrinë e mbrojtjes apo financat janë sot se i kanë bërë lëmshë edhe ministrit, dash do 2 muaj ndrojnë. Okej, okay, besoj. Destinacion lutem. Dhe çfarë do? Lutem se ju lutem, jo, po më fal më se janë shumë të rëndësishme. Po jo nuk i kanë mbaruar më sepse ka ilogjik. Ti po hyn ke logjika e bulevardit të ri për të cilën gjithë palët bëjmë dakord apo jo zoti Kullazi? Pra, ti po ndërton një super bulevard version në Champs-Élysées në Thonjza, të cilën e ke copëzuar një 25 herë në rrugë sipër, njëherë me bllokimin e sheshit Skënderbej, njëherë me unazën e vogël që kalon në fund bulevardit Zogu i parë. Pra po bëjmë një vepër madhore publike dhe të mos ju krijojmë një aks qarkullimi makinave të cilat do ta shfrynin maksimalisht. Zoti Pullazi? Tani u se përmendi pak a shumë edhe vizionin që ka Partia Demokratike për këtë. Transportit Bashkisë Tiranës. Po ja u kemi bërë. Po ndoshta mund të jetë vlefshme. Po ja u kemi bërë kur ishte koha. Se sot është varosur në beton ky projekt. Propozimi joti. Është bërë në mes të mbledhjes së bashkisë. Por është shumë mirë. Në mes të mbledhjes së Këshillit Bashkiak. Ndoshta me konotacion tjetër kur jemi në mbledhje të Këshillit Bashkiak, por sugjeroj si mik edhe si qytetar që të jap një zgjidhje ndoshta aty gjë që gjetur. Kemi bërë me shkrim zoti Bullazi. Ju drejtohesh bashkisë, strukturuar për kaçet bashkisë. Ju jemi drejtuar dhe me shkrim dhe me projekt akte. Dhe për fat të mirë, për fat të mirë të tyre, sepse do të ishin, do ndjeshin shumë keq, për fat të mirë tyre i kanë refuzuar këto mendime tona. Okay. Kanë përfunduar nëpër arkivat e bashkisë. Ja kanë vletur, mendimin që ja kanë vletur. Asgjë s'keni pranuar nga propozimet tona me përjashtim të disa elementeve. Ne kemi pas edhe projekt vendime. Ne kemi pas edhe projekt vendime që kanë miratuar, janë miratuar në Këshillin Bashkiak edhe me sugjerimet e hyrë. Apo jo? Janë miratuar. Projekt vendime në Këshillin Bashkiak dhe me sugjerimet e qytetarëve të Partisë Demokratike. Këto veprat madhore. Dhe është mos normale që lëvizin miliona zoti Linga e kuptoni dhe nuk kemë hapësira për përfitime të mëdha. Sugjerimi tani po mos tym shumë çështje teknike se nuk jam inxhinier rrugësh që të shkëgoj të them që kjo është e drejtë të bëj oponent të them se di pse lëvizin shumë mirë unë gazetarja që nuk jam në profesion. Nuk jam inxhinier urbanist ndërtimi. Një simbol që i bëra zoti Dolli është një shqetësim real në fakt se këtu çdo bashki që vjen vë projektin e vet dhe mund të vi sërish Partia Demokratike. Unë besoj që ketë. Ti hy sërish projektit para. Edhe kryetar bashkie që ju po thoni që është definitiva i projekt. Nuk besoj që të ketë njerëz dhe të japi në ide se si ta prishë çështën e Skënderbej. Glori, glori, sot, glori, glori, aleluja. E cila që ka mbledhur dhe është unike për në gjitha aspektet e veta, por gjithsesi për këtë le të flasim për këtë. Këtu unë kam dhënë votën time pro dhe jam shumë krenar që kam dhënë votën time pro atij projekti dhe kam mbështetur fuqishëm atë projekt. Maq me një votë që kam pasur në Këshillin Bashkiak, sepse në Këshillin Bashkiak janë 61 këshilltar. Besoj që për gjërat teknike zoti Olli të drejtohet strukturat bashkisë Tiranës, t'japi dhe i gjykimin e vet si qytetar dhe si këshilltar, ti japi propozimet e veta dhe ndoshta pse jo edhe mund të përdoren dhe të hynë punë Bashkisë Tiranës këto propozime për të zgjidhur këtë sistem rrugor që kemi rreth bashkisë ose rreth sheshit Skënderbej. Megjithatë, trafiku është një problem real në Tiranë. Sot po flasim Tiranë me qindra mijëra makina, kemi dëshmitar. Është edhe vetë pak në kulturën tonë që edhe për distanca shumë të shkurtra, nuk është faj as i Partisë Demokratike, as i Partisë Socialiste, por thjesht është në kulturën tonë, gjykoj unë, që ne edhe për distanca shumë të shkurtra përdorim ato mjete, ndërkohë që në gjithë metropolet e Evropës, edhe vendeve të Ballkanit, po ti marrim si shembull, për pjesën e nivelit, kanë një lloj kulture tjetër përdorimi i mjeteve alternative, biçikleta, ecje, por ndoshta është kulturën tonë që dhe këtë e them me një vjen keq dhe kur e them këtë lloj proverbi, por edhe ne nga shkolla e baletit deri në blok e munduar gjithmonë të shkojmë me makinë, ndërkohë që është një rrugë mbështetje normale dhe këndshme që mund ta bësh edhe në këmbë. Por pse nuk bëhet me këmbë? Se një dy momente tani, ju lutem. Nuk ka një njeri i cili ka ndërmend të harxhojë me qindra lek në ditë apo në muaj për të marrë një automjet i cili kushton
sepse është karburanti, serviset, gomat e gjitha, në rast se do të kishte një shërbim publik dinjitos. 2.5 milion euro, cilat mund të hidheshin në këtë drejtim. Po, ju se lartë shërbimin e transportin publik. Atëherë zoti Minga, zoti Minga, a ka mundësi që flasë sot për shërbimin që nuk është rregulluar shërbimi i transportit në Tiranë? Ka mundësi, po nuk është, nuk është korrekte tani ta kuptoj. Sapo thatë, kemi një shërbim akoma të cilës ka probleme, po sa duhet ka probleme. Sapo thatë, më asfare. Ka shumë probleme. Tani vetëm një gjë sapo. Po nuk është e njëjta situatë si para disa viteve. Të cilën as nuk e kanë pranuar, as nuk e pranojnë dhe as nuk do ta pranojnë. Pra. Se kur ishit ju. Okej, okay, dakord jam. Nëse ka një filozofi vrasëse për këtë kohë që po e vret për ditë, kemi një që po e vret për ditë të kohë, është pikërisht se kur ishit ju. Po më pra, ka një simatje. Ka një simatje. Se po njerëzit do ta kuptojnë historinë. Do të nisi të matë zotë. Do ta kuptojnë njerëzit. Zotë Bullazi, 10 kilometra, 10 kilometra rrugë, me 10 metra rrugë, pra. Dhe me popullin nuk mund të shkojë vrasë. Dhe të paktën, jo nga ju personalisht, po në konceptin e gazetarit. Kjo duhet ishte vetëm konceptin politik dhe filozofik, kjo në kuptimin e performancës. Po. Sepse i parti për politike, sepse nuk ka performuar mirë ka ikur. Por ti përmendesh përfaqësuesve të partisë. Se kur ishit ju, po mirë, dakord, është normale të gabosh. Absolutisht. Por të përmendesh e shikosh se meqense ti i gabuar, nuk të lidhe drejta të se nuk e ke bën një gjë që ti nuk e ke bërë. Apo të bësh një vizion tjetër. Ora mik, unë ika sepse nuk e bëra. Ose më kërkon llogari, jo më po ju që ne kemi faktin që duhet të bëni se nuk e keni bërë. Se ke harxuar 1 milion dollar për rikualifikimin e një bloku urban. Po absolutisht që do harxohen sepse janë materiale që përdoren. Me ato që nuk kemi bërë ne. Dhe sot më thotë se asu nuk i bëhet, po pse nuk i bëj bën ju, më kanë kaluar kat. Ore kupton si flasin. Po ja, pra këtë po them. Ta po flasin sikur kanë parë një film se si drejton deri lindja. Jo, zotri, jo. Tani vim jo, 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 jo. Tjetër për çështjet e buxhetit. Unë dua të them këtë që ti më kërkon llogari për një gjë që se ke bërë dhe ne kemi bërë. Sa e buxhetit që lutet. Kjo pra është sepse është shumë e rëndësishme. Tha zoti Pullazi do vazhdojnë konsultat e tjera etj. Dy momente kryesore. E para kuadri ligjor, ligji për veçqeverisjen vendore dhe e dyta pjesa e buxhetit ekzekutivit. Ka një nen aty në atë ligjin që kur lidhet me kompetencat në një 54 në rrasë se nuk ka boj, në rrasë se nuk ka boj, po dhe shumë nen e tjera, do më dhe një 16, 17, 18, po në një 54 që për logarit që sakcion kompetencat e këshillit bashkiak, i cili jep të drejtën absolute dhe detyrimin absolut këshillit bashkiak, asaj sallë dhe atyre njerëzve të ndëruar, pavarësisht përkatësive politike apo silleve individuale të çdo njerit për tyre, që të konsultohet me grupet e interesit dhe qytetarët. E ja jep, na jep ligji të drejtë si këshill. Ekzekutivi mund të ketë gjithë të drejtën e tij të bëjë me qindra konsulta, me qindra dëgjesa e tjera e tjera. Por dëgjesa e vërtet të të ligji vjen në përmjet antarve të qëllit bashkjak dhe e dini pse? Sepse ekzekutivi është një kah që mund të jetë edhe ndoshta edhe në konfrontim me vetë këshilltarët socialistë dhe nevojat e qytetarëve të tjera dhe prandaj jep të drejtë këshillit. Dhe që ti të japësh të drejtë këshillit, që është një problem shumë i rëndë, është edhe ligjor, edhe praktike të gjitha me radhë, mua duhet të më sillësh të paktën 2 javë para projekt buxhetin dhe paketën fiskale, minimalisht po flas. Që s'ka ardhur po thoni. Po që s'vjen kurma se vjen 4 ditë para dhe në datën 31 dhjetor do bëhet pra mbledhja e buxhetit. Tu kemi për qen, siç e kemi bër, siç e kemi bër për vitin e ri, domethënë kemi kaluar ndryrimin e viteve sa në Këshillin Bashkiak për të thënë që ne edhe në vit të ri punojmë. Po po. Pra, po jo se është pyetja madhore që i bë dhe zoti Pullazi. Pra, nëse ne do të japim një mendim dhe duhet të japim sugjerime konkrete, ne kemi dhënë dhe vazhdojmë do dhe do të japim. Por këto sugjerime nuk vinë mbi bazën e këtij projekt buxheti që ne marrim dorë. Vinë mbi bazën e takimeve që ne kemi në nivel, që nuk është kjo shumë e drejtë, sepse ne kemi kryesisht në nivel politik me qytetarët, sepse kjo vjen nëpërmjet strukturave, kështu konsultohet në ku flasim në aspektin politik, dhe për fat mirë kemi patur dhe një bashkëveprim dhe një bashkëpunim të ngushtë me grupet e biznesit dhe interesit, që janë totalisht apolitik në çështjet e menaxhimit sepse lidhet drejt për së drejti me mbajtjen. Por të gjitha këto i kemi bërë në ajër dhe sot jemi në fund të muajit nëntor. Më datën 30 do kaloj, ka një drejt bashkia, thotë nuk mund ta bëj unë këtë studim pa miratuar buxheti i shtetit, nuk diskutohet. Por për fat të mirë, shpeshherë ne i referohemi që sa mirë që bashkëpunojmë kemi domethënë qeverisjen dhe lokale dhe qendrore. Çfarë kushton në parim buxhet Ministrisë Ekonomisë si vjen nga njëti sprektër politik me zotin Velia dhe shumë bashki të tjera, po? Që t'ja u jap në parim për para
dhe në mënyrë që këto të vinë më herët në kohë, pavarësisht ndryshimeve që mund të reflektohen. Zoti Pullazi, ishin shumë pak aspekt. Për ta mbyllur, kemi shumë kohë. Zoti Nolli që të bëjë dëgjesa dhe të vitë parashtroj problematikat. Kush po Si pengon bashkia? Zoti Pullazi, besoj që brenda afateve ligjore do të jetë afatet ligjore janë besoj fundi i dhjetorit. Fundi i dhjetorit, 31 dhjetori, po edhe 31 dhjetori sepse nuk është dhënë. Jo, sepse në datën 20 është ditë normale. Që mbarojnë dhe gazetat, në sensin e skandalet e radhës, skandalet e radhës do dalin nga datat. Të gjitha vendimet e Këshillit Bashkiak ka një periudhë caktuar dhe besoj që bashkia zbaton dha fatet ligjore 5 ditore që i duhet të antarit Këshillit Bashkiak për të njohur me materiale. Faleminderit zoti Pullazi, faleminderit zoti Olli. Nëse jo diçka e mbylla. Jo, kemi shumë kohë. Nëse teleshikuesve tuaj do t'i mjaftonte 1 minutë për kuptuar se ç'tham ne në 60 minuta të këtij emisioni, aq na mjaftojnë dhe ne 2-3 ditët që na sillin këta buxhetin për të zbërthyer. Jo, 2-3 ditë. Okay. 5 ditë thotë liqë. Faleminderit të gjithë përfaqësuesve të shumicës së opozitës në Këshillin Bashkiak, ndërkohë ne kemi ardhur në fund të emisionit për mbrëmjen e sotme. Ndajemi këtu, do të ritakohemi me një tjetër emision ditën e mërkurë në orën 20:55 minuta. Natë mirë dhe mirupafshim.